Mirë, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking në të pjesë të fundit të emisionit për ditën e sotme. Do të flasim për konfliktet në lindjen e mesme, për shkallëzimin e tyre. Kemi diskutuar për një kohë të gjatë në fakt për sulmet edhe për plasjen e Izraelit me Palestinën, situatën në rripin e Gazës. Ndërkohë në këtë momente do ta nisim bisedën me studiuesin e njohur Bledar Kurti për atë çka po ndodh, sulmet më të fundit të avionëve luftarak izraelit në pjesën jugore të Libanit. E në fakt, pamjet që po ndjekim në këto momente, janë publikuar edhe në mediat të tjera pamje shokuese, ushtar izraelit janë filmuar duke hedhur edhe trupat e palestinezve të vrarë nga qatit. Mirë, në këto momente ne shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me studiuesin Bledar Kurti. Zoti Kurti, faleminderit që jeni në Breaking. Mi mbrëma, Dafina, dhe dua ta nis me komplimente nda ju, sepse u bë tashme pothuajse një vit që emisioni Breaking në Top News dhe ju personalisht dhe stafi juaj keni ndjekur rregullisht këtë krizë humanitare dhe konflikt të zjarrt që përkeqësohet çdo muaj në lindjen e mesme. Kështu që komplimente për këtë çështje kaq të rëndësishme që ju e keni mbuluar pothuajse prej një viti. Faleminderit edhe ju, zoti Kurti, që jeni vazhdimisht një mik e emisionit për të bërë analizë, për të përcjell edhe më shumë, për të lexuar në fakt edhe mes rreshtave deklaratat apo edhe rezolutat që kanë ardhur nga OKB-ja, por që deri tani nuk kanë gjetur një zbatim. Dua të ndjekim shkurtimisht një material për zhvillimet më të fundit se si ka përshkallëzuar konfliktin në lindjen e mesme, më pas do të ndalemi në detaje me zotin Kurti. Izraeli tha se ka goditur qindra shenjestra në Liban, disa orë pasi u theqësi Hezbollahut, mbajti një fjalim ku u zotua për hakmarrje pas një stër shpërthimesh të regjistruara në Liban dhe Siri, që kishin në shenjestër pajisjet e komunikimit të grupit. Izraeli nuk ka komentuar shpërthimin e mira pagerave dhe radiove të Hezbollahut, që kanë lënë të vrarë 37 persona e kanë plagosur pothuajse 3000 të tjerë më herët gjatë kësaj jave, por ai është fajsuar nga Hezbollahu për këto sulme. Në fjalimin e tij, lideri i Hezbollahut, Hasan Nasrallah, synoi të arrinte dy qëllime kryesore: rritjen e moralit të Hezbollahut dhe mbajtjen e presionit psikologjik ndaj Izraelit. Pavarësisht se e pranoi se shpërthimet e pajisjeve të komunikimit të grupit përbënin një kthim prapa, ai paraqiti incidentet vdekjeprurëse si një pengesë të përkohshme në konfliktin më të gjerë me armikun. Ai po ashtu foli për unitetin e Libanit në përgjigje të këtij incidenti dhe pretendoi se sulmi gjërësisht kishte dështuar të arrinte qëllimet e tij fillestare. Në përgjithësi, retorika e Nasrallahut sinjalizoi se udhëheqësi i Hezbollahut ka pak të ngjarë që të ndryshojë kursin, pavarësisht pengesave të fundit, e do të vazhdojë me gjendjen aktuale të konfliktit me intensitet të ulët me Izraelin. Disa orë pas fjalimit, ushtria izraelite tha se avionët luftarak të saj goditën parafërsisht 100 raketa hedhës dhe infrastruktur tjetër të terroristëve, duke shtuar se kishte shkatëruar 1000 armë që ishin për gati për t'u lëshuar mbi Izrael. Sipas medias shtetërore të Libanit, Izraeli ka goditur Libanin të paktën 52 herë. Ndërkohë që Hezbollahu tha se ka kryer të paktën 17 sulme mbi ndërtesa ushtarake në veri të Izraelit. Shpërthimi i pajisjeve të komunikimit dhe sulmet ajrore vijnë pasi Izraeli tha se po zhvendos vëmendjen e luftës së tij nga Libani dhe Hezbollahu. Mirë, ndërkohë ka pasur një tjetër zhvillim, është pyetur zëdhënësi i shtëpisë së bardhë në lidhje me këto sulme, ka bërë me dije se nuk ka pasur dieni një njoftim para prak për sulmet e Izraelit. Kujtojmë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në fakt një aleat i fortë dhe i vazhdueshëm i Izraelit. Lufta është e pashmangshme, ne do të vazhdojmë të bëjmë çfarë të mundemi për ta parandaluar, është shprehur Kirby. Ka kohë dhe hapësirë për një zgjidhje diplomatike për tensionin në rritje midis Izraelit dhe Hezbollahut. Pra, ka kohë për një zgjidhje diplomatike, por pastaj lufta është e pashmangshme. Çfarë po ndodh? Nisur edhe nga kjo deklaratë kontradiktore. Zoti Kurti. Pari ju thatë që zëdhënësi i shtëpisë së bardhë ka thënë nuk kemi dieni. Pra, nëse ka një shtet i cili është gjithmonë i dishëm për çdo gjë që ndodh, janë SBA, por edhe disa shtete të tjera. Por unë nuk dua ta nis komentin me këtë gjë. Janë kontradiktore deklaratat për te i Atlantikut nga shtëpia Bardh, nga Lengli, nga Departamenti i Shtetit tjerë tjerë, janë kontradiktore për një arsye që nëse më lejoni dua t'ju a shpjegoj. Sot fatkeqësisht, jo vetëm sot, po bë një dekadë mos më shumë që politikat e huaja, politikat geopolitika në tërësi, marrëdhënie ndërkombëtare, bazohet mbi politikat kombëtare. Pra,
nuk kemi më shtetarë për paqen botët e tjera, po kemi politikanë të cilët bëjnë sondazhe të brendshme dhe sipas sondazheve bëjnë retorik pro-Palestinës, pro-Izraelit në varësi të votuesve, dhe siç e dimë me 5 nëntor kemi zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që çdo gjë, çdo deklaratë më saktë të them, i shërben votuesve për të rrequr votues ose për të kënaqur votues. Në lidhje me insertin tuaj, në lidhje me sulmet izraelite në Liban dhe ju përmendët Hezbollahun, ndërkohë kemi folur për afër një vit për Hamasin, pra kemi dhe grupe tjera terroriste të shpallura terroriste, befas po fillon dhe del njëra shua tjetra, godet njëra, godet tjetra, dhe Izraeli godet njërën pastaj tjetër në kështu më dha. Çfarë po ndodh këtu? Po ndodh që A mendoni dhe ju që lufta është e pashmangshme me këtë përshkallëzim të konfliktit? Do dalë aty, Dafina, po se pari më duhet të sqaroj. Grupe terroriste në tërsi, sidomos ata të cilët rrethojnë, janë e kufisojnë Izraelit dhe janë në rajonin e lindjes së mesme, të mos harroni që duan të marrin dhe merita se sa shumë e urren Izraelin, se sa aktiv janë, sepse kanë radikal dhe militant të cilët i ndjekin ata. Pra ata duhet të mbijetojnë si grupe të tilla, formacione të tilla terroriste apo gjysë militare ushtarake etj. Kështu që a do sulmohet Izraeli nga të katër krahët? Absolutisht po, dhe kjo nuk është diçka e re. Ne kemi një vit që diskutojmë si ta rrihet paqja midis Izraelit dhe Gazës, midis Izraelit dhe autoriteteve palestineze. Ky është thelbi. Dhe a do ketë apo nuk do ketë paqe? Kjo është edhe e thjeshtë, por edhe e vështirë. Është e thjeshtë sepse se do shtuan fuqitë mëdha Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta minimizuar, por nga ana tjetër jemi në kushtet kur po diskutojmë që kemi një përshkallëzim të konfliktit. Kemi një përshkallëzim sepse nuk është marrë kurrë seriozisht. Mbaj përgjegjësi për këtë që po ju them. Konflikti në Gazë nuk është marrë seriozisht. A kemi patur, a kemi parë në këto 11 e gjysëm muaj, Dafina, që edhe ne kemi ndjekur në këtë studio, kemi parë tryeza të mëdha të rëndësishme nga kryesuar nga presidenti SBA-s, nga Britania e Madhe, nga Bashkimi Evropian, nga Bota Arabe, të mbledhura bashkë për të dhënë zgjidhje? Kur nuk ka ndodhur. Janë bërë vetëm rezoluta në Kombet e Bashkuara. Dhe këtu më lejoni të t'ju rikujtoj dhe t'ju rikujtoj shikuesve, sepse bashkë jemi sutuar. Dy rezoluta në fundin e vitit 2023, dy të tjera në 2024. Dhe kemi veton e SBA-s e cila e rezonte, kemi absenimet e Britanisë kryesisht, dhe së fundi rezoluta e OKB-s që dënon Izraelin, etjerë, dhe kërkon për anë pushim. Pse kanë dështuar rezoluta? Sepse duhet kuptonë që rezolutat e OKB-s nuk janë legally binding, që do thotë nuk janë autoritet ligjor, shtetet nuk janë të detyruara ligjërisht të zbatojnë ato. Dhe kjo është sekreti, kështu që rezolutat shërbejnë vetëm për një thirrje, për një moral, për të ndërgjësuar kombet dhe opinionin publik në tërsi. Por rezoluta në vetvete nuk e detyron dot një shtet të ndërmarë hapa, të ndalë luftën, sulmet, etj. Mendimi im është që nuk e kanë marë seriozisht. Nuk e kanë marrë kurrë seriozisht, sepse Bashkimi Evropian kishte zgjedhjet në qershor, Amerika ka zgjedhjet në nëntor, dhe fatkeqësisht bota perëndimore vazhdon të quaj orientalizëm atë zonë të botës, atë hemisferë të botës, dhe e duket disi e largët, ndërkohë ka konflikte, sepse